Shqetësimi kryesor i çdo bisede që ka të bëjë me ekonominë është aseti njerëzor. Është mungesa aseti njerëzor. Më sakt, nga cepi jugut të Shqipërisë deri në cepin e veriut të Shqipërisë, gjitha bizneset ankohen për mungesën e aseteve njerëzore, pra e punëtorëve. Megjithatë, në kuadër të zgjidhjes së këtij problemi, aq më tepër në sezonin turistik, kemi parë vazhdimisht në lokale ndryshme, në biznese ndryshme që të përfshihen njerëz që i përkasin moshës 9-18 vjeç, pra të mbytur, njerëz që mund të jenë 16-17, pra deri në 16 vjeç është e lejushme, megjithatë mund na ketë kap syri edhe njerëz të cilët janë poshtë 16 vjeç. Për këtë fenomen, për punësimin e të mbyturve, efektet pozitive dhe negative dhe legjislacionin mbi këtë çështje do të diskutojmë sot sigurisht me të ftuarin ton, zotin Klodi Shoqiri, i cili është ekspert për punësimi. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Tani është e kemi vënë rreth fenomen këtë të përfshirjes së fëmijëve, do thoja unë, shpesh edhe 14-15 vjeç faktin më sa mund të gjykojë unë. Legjislacioni në Shqipëri si është që ta saktësojmë. Atëherë, legjislacioni shqiptar parashikon që deri nga mosha 16 vjeç e mësipër mund të punoj. Në kësaj mosh, jo. Jo. Përveçse, nëse në momente të caktuara mund të jetë me përcaktime të tipit në një hapësirë të pushimeve shkollore, me punë të leta, bazuar domethënë në ndonjë program të caktuar domethënë për rritje kompetencash domethënë profesionale, to janë gjëra të lejuara, por për herë domethënë të kontrolluara dhe të monitoruara domethënë edhe nga zyrat përkatëse. Për sa i përket pjesës të legjislacionit për ata domethënë që mund të përfshihen dhe aty përsëri domethënë ka disa të shoqëruara të vëra kushte. Është parashikuar punët e lehta. Pra, do të jemi të kujdesshëm. Që ta kuptojmë se ndoshta ndonjëherë ka edhe një keq kuptim midis ato që konsiderohen punë të lehta dhe ato që nuk konsiderohen punë të lehta. Punë të rënda janë ata domethënë që përfshijnë domethënë formimin e kërkesës. Se mund të na dalë një pronar biznesi dhe të na thojë po ç'punë të rëndë kam dhënë, është thjesht duke shërbyer. Orari i gjatë, ndetja në këmbë e një fëmije ose një të miturin, domethënë 16 vjeç, ajo është punë e rëndë. Pra, kamarirë është punë e rëndë. Në qoftë se mund të jemi me oraret, me ngarkesën, edhe bëm shpesh herë dhe presionin psikologjik që mund të ketë një fëmijë në atë kornizën, domethënë, e zhvillimit të një pune, ajo që mund të qëllohet, domethënë, mund të quhet fort mirë, domethënë, punë e rëndë. Vetë ndëtia fizike e një personi më shumë se sa 8 orë në këmbë, ose domethënë edhe 8 orëshi për atë fëmijë, është goxha. 16 deri në 18 vjeç, më duket se kanë më pak se 8 orë. Po, duhet të jenë domethënë me kohë të pjesshme. Maksimalisht duhet në mos gaboj, duhet të jenë rreth në javë, nuk duhet të përshkojnë më shumë se sa 20 orë, në mos gabofsha, përse... Gjë që zakonisht nuk ndodhë, në fakt nga jo të shfarë ne kemi vënë re nga realiteti. Gjysma pak a shumë, e orarit, më thonë që... E 20 që kemi ne, që bje 4 orë, me sotarish në ditë duhet punoj... Në mos gabofsha, diçka më shumë, diçka më thonë... Po, okej, okej. Cila është arsye pse bizneset po punsojnë pikërisht të miturit? Është kriza e fushisë punëtore realisht, pra ajo që ne kemi diskutuar tashmë prej muajsh e muajsh të tërë, apo mbase janë interesa ekonomik të bizneseve, sepse ndonjëherë këta të mitur rezultojnë të jenë pasigurime. Rezultojnë të mos kenë një kontratë pune, e nga ana tjetër marrin paga tepër të ulta, por edhe punojnë mbi orarin e vendosur. Të dyja faktorë, të dyja pikat që ju përcaktuat janë të ndërthurura. Ekziston aktualisht, ne kemi diskutuar edhe më përpara, që ekziston mangësia. Pra do të thonë nuk ka në tregun e punës persona që vinë të kryen këto punë. Qoftë ato këto punë që nuk mund themi që kanë nevojë për një profesionalitet shumë të lartë. Pjesa tjetër, edhe kërkesa nuk u bë tani si fenomen. Ky fenomen ka ekzistuar edhe në kohën përpara. Kemi eksperienca nga miqtë tonë, bëm aki dhe nga vetja jonë, që kemi shkuar, kemi punuar në punë të tilla edhe në një moshë jo fort të mirë. Për arsye, do të thonë, të caktuar. Pra nuk është është fenomen i ri. Jo, për gjeneratën e prindërve gjyshërve tan ose për gjeneratën tonë, që thua që është koncept i padëgjuar, është biles është bisedë kot për ta, do të thonë se çfarë problemi ka poshtë 16 vjeç më drejt. Unë punoja llaç tulla sot çdo. Por kemi një kod pune që duhet të respektohet. Përditësuar me ca rregullave të cilat ti përkasin një standard tjetër europian, që kemi një standard tjetër dhe ne kërkojmë tani domethënë që të plotësojmë ato standarde, duke qenë edhe një nga
kushtet që vetë BE-ja ja kërkon Shqipërisë, për faktin e vetëm, sepse do të thonë nuk e di, po kemi për herë do të thonë një përcaktim do të goxha të lartë në në atë shkallën do të thonë e shfrytëzimit do të thonë të punëve, punës të miturve. Kjo është një problem do të thonë që Shqipëria e ka të nevojshme do të thonë që të fokusohet, e ka të nevojshme edhe që të ketë do të thonë një rregullim. Për sa i përket pyetjes që të kaloj edhe pak në një shëllim shumë të thjeshtë, është normale që tregu të punës, pra biznesmenëve, njerëzve që drejtojnë në kompani të caktuar ose të restoracionit dhe gjithçka tjetër, i levërdis, i përmendën në përfitimin e tyre, domethënë që të kenë të mitur persona që mund mos i paguajnë dhe duke qenë që edhe qasja tyre qoftë psikologjike, për sa i përket tregu të punës, ose ambientit të punës, nuk është ajo e një të rrituri që vjen një moment dhe thotë, dalu pak. Prishmëri më të ulta, le të themi. Prishmëri më të ulta, bindje. Bindet më letë. Bindet më letë, nuk ka kundërshti. Supozohet se ndodhë kështu si. Të merresh me adoleshentët dhe sot. Shiko. Generata Z kam përshtypje. Më duhet pak nga çfarë kanë parë ndodhë, është sigurisht thotë Kloj. Për të dalë pak, më thon tek pjesa e saj. Kush janë këto persona? Më thon se nuk e di dot tani mos po bëj ndonjë avancim të pyetjeve, por kush janë këto persona? Kush janë këto të mitur që shkojnë? Atëherë, janë të mitur që mund të kenë nevojë për nga ana tyre, do të thonë që vulnerabël, po themi. Të kenë diçka ekonomikisht. Pra shpesh vin nga një stres. Vin nga një stres që ka përballoj. Ka nevoj që të ndimohet. Pra, një nga arsyet që këto të mitur shkojnë dhe trokasin për të gjetur punë, është ndima që i bëjnë familjes e tyre, nevojat e tyre, do të thonë, të vitit shkollor që vjen, që shpesh herë, do të thonë, punoj djali, punoj për të bërë, për të pasur atë fondin për të mbyllur veshjen, librat, e kujton diçka të tillë. Dhe kjo krijon një lloj qarku jo fort të mirë, sepse në një lloj mënyre, në tjetrën, është një lloj transmetimi. Transmetim, do të thënë që në fund të ditës ato pasojat, qoftë mund të themi pasojat e kësaj. Sa dëmtohen këta të rinj nga futja direkt në tregun e punës, në punë që në fakt te kalojnë oraret e përcaktuara edhe sipas kodit të punës, vështirësia padyshim që ne e përmendëm. Trajnime nuk bëjnë përpara se të shkojnë aty. Kështu që, cili është dëmi dhe pasojat që marrin nga kjo punë e hershme, nisur me abuzime? Për të qenë praktik, do të thonë kjo, janë situatat do të thonë që mund të kenë edhe një win-win. Pra, mund të jetë një situatë win-win. Ja, dhe unë ashtu e mendoj. Është një situatë win-win. Ne po vuajmë pak, më thonë, për këtë pjesën e, si që thatë, adoleshentët, e sotëm që janë nati, po vuajmë, më thonë, për atë pjesë që quhet pjesë disiplinore. Pra të më thënë që të vinë dhe të kenë një impact të mirë me tregun e punës, atëherë kur do t'i filloj me të vërtet ajo, ai rrugëtimi i ti, dhe më thënë, i punës. Një edukim e jetën i bje, është përballesh me profesionin, është të hysh fakt. Nëse për momentet caktume, bazu dhe më thënë në projekte, bazuar dhe më thënë në një kontrol shumë të imët nga ana e organeve shtetërore, që kjo mos të kaloj, atëherë unë nuk e shikoj si diçka jo pozitive. Pra është diçka pozitive, edukon, mëson një lloj discipline, orare duhet të jenë të reduktuara, përfitimit duhet të jetë i deklaruar, pjesa e gjithçka, domethënë që ata domethënë duhet të jetë të ruajtur në atë që quhet punë e lehtë, punë e rëndë, nuk duhet përballen me të. Kështu që arrim në një pikë që mund të kemi një brez që fillon, mund të kemi një brez në vitet më vonë që kur të shkoj, siç më ka ndodhur shpeshherë në intervistat e mia, në momentin që vinin të përgatitur. Nga ata, domethënë, vinin të përgatitur sepse dinin 1 2 3 4. Siç kishin edhe disa të tjerë, domethënë që ama ky është rasti më pozitiv shumë. Ky është rasti më pozitiv. Un po lexoja një artikull dje për sa i përket punësimit të moshat e vogla dhe ishte një artikull i cili në fakt përfshin disa shoqëri, qofshin ato shoqërisë të zhvillim, qofshin shoqëri të zhvilluara. Ajo që rezultonte ishte që adoleshentët, të cilët përfshiheshin në punë në moshën, po themi, që 15 vjeç, dhe nuk këtu nuk po flasim për stresat vulnerable. Ato janë stresat cilat janë detyruara që të jenë të punësuar dhe shpesh nuk kanë mundësi ndjekje karriere për shkak se janë detyruar vazhdimisht të punojnë, pra nuk rriten dot profesionalisht. Por ata që kishin mundësi që edhe të ndihnin shkollimin prej suportit të familjes tyre, por ndërkohë kishin punuar që në moshë të hershme,
kishin rezultate shumë të larta, suksesi për themi në të ardhme. Dhe politikat të tila dhe strategjit të tila edhe brenda familjes, si kemi parë edhe në familje shumë pasurë. Kujtojmë këtu Kennedy, për shumull, gjithë linja e tyre që nga gjyshi, babai dhe fëmijët Kennedy, të gjithë kanë punuar në adoleshencën e tyre, duke larë makina, kamarier, e profesionet e më ndryshmat, për të vlerësuar realisht dinamikat e jetës, vështirësitë e jetës. Shumë A mendonë se në Shqipëri kemi hapsirë në mungesë, në këtë mungesë gigante të asedeve njerëzore, sidomos në industrinë e turizmit, është ky ballafaqimi drejt për drejt. Ne nuk e zvendësojmë dot me të huaj këtë gjë se të huajt kur vinë këtu kërkojnë këtë karakterin autokton, që mund t'ja u japin lehtësisht adoleshentëve tanë. A mendon se duhet kemi politika dhe strategji që mbase të bëjmë trajnime afat shkurtra për profesione që janë sigurisht provizor për këta individ që muajt e verës për shembull, 3 muajt e verës këta të jenë të përfshirë në këtë industri. Unë do isha shumë pro. Nevoja është në treg. Aktorët e tregut besoj se do ishin shumë të dëshiruar që të ishin edhe ato të qetë. Pra, ne po flasim për këto të shoqëruarit, kërkoj ndjesë për terminologjinë, që në një moment të caktuar mund të dalin si skllavopronarët. Okej. Herndot dhe kështu. Nuk mund të kalojmë të gjithë në këtë lloj qasje, por unë besoj se vetë këta persona, pra biznesmen të mirëfill, si për marrës mirëfill, do dëshironin dhe do ishin, thonë, shumë të gatshëm nëse do shkonin me një projekt të mirëfill, të detajuar në imëtësi, ku respektohet pjesa ligjore, respektohet ai orari, respektohen turnet e mirëfillta, puna nuk kalon në atë që quhet stërmundim, pra gjithë konturi ligjor, të jeti respektuar, të jeti monitoruar, të mos lihet asnjë lloj hapësire për ndonjë abuzim, dhe unë besoj të më thonë se do ishte një diçka shumë e mirë. Qoftë edhe kërkoj ndjesë, se është ajo pjesa që nuk duhet të hyjë në fushat, më që nuk takojnë, por edhe në përgatitje, në edukimin shpirtëror, fizik, mendor të një brezi, që në vitet më vonë të jetë përfitues, më thonë, ky komb, kjo Shqipëri, dhe më thonë, për këtë... Se cili për nesh. Për se cili. Por në kushtet aktuale që jemi, kur nuk ofrohen trajnime, një biznes që punëson të mitur fiton, apo humbet më shumë nga ky punësim? Sepse nuk është një pjesë e realitetit që nëse shkon dhe drejtohesh në një bar, kafe, apo në një tjetër vend shërbimi, mund të ndodhë të jesh shumë i zhgënjur me mënyrën se si kamarieri, po themi, vjen edhe të afrohet, komunikon. Po në sensin na ka risk. Ne jemi në kushte emergjence. Okej. E kemi thënë, jemi në kushte emergjence. Edhe herë në kaluar, unë nënvizova një diçka. Për arsye të daljes, për arsye të më thonë si të gjindet një zgjidhje momentale, po pranohet gjithçka, po pranohet edhe imazhi i keq, po pranohet edhe mos nxjerrja e rezultatit më të mirë, po pranohet gjithçka. Kështu që unë besoj se një pjesë e mirë e sipërmarrësve e ka marrë parasysh riskun që i vjen me punësimin e fëmijëve. Mund secili më vete mund të ngrejë mekanizma të tij të brendshëm për të përmirësuar ndo pak komunikimin me klientët dhe të shpëtoj pak imazhin. Por është një risk, më thënë që pjesa më e madhe ka marrë. Është risk madhe, në fakt, mungesa e qëndrueshmërisë që ka në këtë moshë. Shumë vërtet. Mund të mërziten shumë shpejt, janë çik të lastuar, do akuzon dhe dikush. Pra këta që janë generata Z që i përkasin zonave urbane, janë pak të lastuar. Kanë dëgjuar shumë në për Instagram, TikTok e kështu me radhë, për të drejta, për privilegje, për mundësira e tjera me radhë. Gjithë duan të jenë sipërmarrës, që shikon statistikat, shumica dërmuese duan të jenë si përmarës, asë kush nuk duhet të futet të procesin e vërtet punës. Me gjitha të, është me sa duket një sektor që është i domosdoshëm në këto momente për Shqipërinë. A që me tepër që fëse edukohen herët me turizmin, do t'jetë shumë e letë për Shqipërinë në vitet në vijim që ta ofroj si shërbim. Cilat janë risjet më të mëdha për këta të mitur në, mendon ti personalisht, në këto eksperiencat të këti angazhimi profesional, ku mund të abuzohet më shumë, ku mund të jenë? Shiko, në çdo vend pune është një mikrojet. Në çdo vend pune janë paka shumë të shoqëtimet edhe rolet janë të përcaktuara. Një
ndonjëherë pak më të fort se sa mund të ekzistojë, domethënë në familje. Pra nëse në familje ekziston babai, nëna, kanë pozicionin e tyre, janë të konturet e tyre, në punë është diçka më strikte, është diçka domethënë më e përqendruar, ku njerëzit nuk ndalen shumë tek ana juaj emocionale, ana një fëmije. Dhe është për herë kërkesa e një prodhimi. Pra, të vendosësh në presion një të mitur, me një botë shpirtërore akoma të pazhvilluar. Akoma të pazhvilluar. Me një intelekt, zëdhem që akoma nuk është zhvilluar. Me një anë fizike që nuk është akoma zhvilluar. Imagjino, do të thonë, ne vendosim, do të thonë, të treja këto elemente i vendosim në një lloj rreziku, kur nuk kemi një ambient pune të mirë tuteluar. Pra, nga ana fizike mund të ketë dëmtime, nga ana shpirtërore mund të dëmtime, dhe nga ana psikologjike, nga ana tjetër. Çfarë të vërtetë? Dhe pastaj ne përballemi me të rinj që janë demoralizuar për të punuar. Vjen një moment dhe siç më ndodhi, nëse mund. Patjetër. Pa dashur ty domethënë tek gjëra personale, po zhvilloj një kurs mentorimi me një person për ta përgatitur për në fazën e punës. Më është dashur 3 muaj që të përgatis të nxjerr nga një përplasje e mëparshme me një dhënë, me një punë dhënës, që në një lloj mënyre e kishte konturuar shumë keq komunikimin, kërkesën, gjithçka, dhe personin në fjalë, në qoftë se mund themi, kishte pasur një shok psikologjik, dhe që nuk kishte i dëshiruar për të vazhduar më tej. Nuk kishte pasur atë një ngacmim, kishte pasur një tërheqje dhe për rreth 3 muaj e vetëm një bisedë nuk ka qenë pjesa e të themi sa një ekspertizë pune, por vetëm për të dhënë një hapësirë të gjerë të punës se si funksionon kjo mikrojetë dhe për të kuptuar që edhe aty ka të gjëra të bukura. Në cilin sektor mendon se mund të bëjnë më mirë këta adoleshentë? Turizëm, shërbim, aty ishe turizëm, fokusuar, shërbim. Nuk ishe në asnjë. Turizëm, shërbim, nuk besoj më thënë gjë tjetër. Nëse do kishin mundësi pjesët, kurset më thënë profesionale, nëse do kishte mundësi, nuk do i përjashtoja edhe kurset të thjeshta profesionale, të IT-s, diçka tjetër, që mund të punonin, në shërbime telefonike, që prapë mund të ishte një mundësi shumë e mirë, e thjesht, pa ngarkesë, duke mbajtur konturin e orarit dhe edhe në këto sektor do të ishin... A ke informacion se ne folim për moshën 16 deri e sipër? A ke informacion që fse ka abuzimet shpeshta në 16 vjeç? Nuk mund të them që është një numër i madh. Pak të rrallë. Po në zonat urbane, jo. Në rastet kur prindi merë fëmijën e ti që mund të aketë minoren... është biznes familjar, më këto. Poshtë moshës 16 vjeç, konsiderohet në këtë rast abuzim? Aty ai është i tuteluar. Aty është i tuteluar. Normalisht, nëse do kapim pak edhe aspektin tonë të qenit shqiptar, është në shpinën e tij. Pra, domethënë, në një lloj mënyre po edukohet, po kalitet për vitet të ardhshme. Nuk mund të themi që ka një abuzim mbi këtë. Pjesa tjetër, në zonën urbane është pak e vështirë, domethënë, të gjehet. Ka, nuk është se nuk ka. Ka. Koha e turizmit, thon koha e periudhës verës mund të japi hapësirën për t'u ofruar sa më shpejt kjo lloj moshe mbi 9-14 vjeç, mund t'u them edhe raste nga viti i kaluar, do të thonë që në zonën e Bregdetit kanë qenë shumë të përfshirë. Mund të jenë ndihmës mbledhës. Ndihmës mbledhës, po. Kto do të thonë këto lloj punë, ama oraret kanë qenë gjata. Okay. Orarët kanë qenë gjata. Po nëse një duket sikur te pjesa e orareve nuk bëhet asnjëherë kompromis. Po s'bëhet se është sezoni shumë i ngjeshur, ka shumë volum, nuk mund të marrë etërisht 3 orë. Do të marrë nga Tirana, do të çojë aty, do të duhet. Problemi është orari i gjatë, përfundimi i orarit. Qose mund të themi të hym pak edhe në gjëra ndoshta shumë të thjeshta. Ky fëmijë 14 vjeç jeton natën. Kalon një pjesë, më thonë, të aktivitetit të tij të punës dhe mbas punë natën. Po. Shkon në shtëpi në mbas orës 4 të mëngjesit. Tani, janë disa gjëra, do të thënë që duhet jenë të kornizuara. Nuk mund t'i lemë. Jo, dakord. Jo, detyrimisht do punësosh një fëmijë 14 vjeç në klub, do të thënë. Mund t'a punësosh në restorant që mbyllet në orën 9. Në periudhën e verës. Edhe unë s'do t'a sugjeroja të askush që se eksperienca është e prershme.
Kemi parë, kemi pas miq, unë e kam jetuar edhe personalisht, punën sezonale, shkon në Bregdet, dikur ka qenë Saranda, kërë e qendra, shkon 17 vjeç, 16 vjeç, 18 vjeç, sigurisht të ardhurat mund të kenë qenë shumë të mira, mund të shkon të paga 2 milion lek të vjetra, 3 milion lek në muaj, dhe ktheheshe me lek borç. Për që arsye? Për arsye se në qëse të punojnë në klab, ato lek që nëzirje gjatë natës, do të prishe gjatë mëngjesit i kërisht. Do filloj do abuzoje, do alkool, shpesher drogra, etjera, etjera, me radhë. Duhen llogaritur gjitha rrezikët që mund të vinë nga ky mos respektim i orareve. Çfarë procedurash duhet të ndjek një biznes kur punson të mitur? Se ndoshta edhe në këtë pjesë ka paqartësi të ndryshme. Menjëherë duhet të njoftohet. Atëherë, domethënë, përpara se, domethënë, me procedurat e tanishme bëhet një aplikim online, njoftohet inspektoriati i punës, mosha, dhe duhet jeti shoqëruar me miratimin e prindit, të shkruar, të firmosur, të vullosur. Pra, nuk mundet. Zhvillohet pastaj një... Prindit ose kujdestarit, le të themi, për rast. Prindit ose kujdestarit, ligjor. Inspektorati i punës është detyruar të vijë dhe të shikoj kushtet e punës dhe të shikoj ambientin dhe gjithçka tjetër. Dhe pastaj të japi lejen për deklarim. Kemi një neglizhim edhe nga ana e institucioneve? Nga eksperienca ime, mund të them që në një përqindje të mirë kanë qenë të gatshëm. Okay. Kanë qenë të gatshëm. Pra, i kanë shkuar. Kanë qenë të gatshëm. Në momentin kur janë... Ka pas ankesë, ose jo, ka pas... Në momentin kur vetë kompanit e kanë bërë të deklarat. Ah, okay, pjesa tjetër, pastaj shfrytëzimi në formati pa deklaruar... Bëhet në mënyrë ilegale. Ajo është një hallë vetë. Zbesoj se ka pasur një monitorim shumë të ashpër, besoj edhe nga shteti në lidhje me pse ka ta zgjidhin këtë ngështa për momentin. Nuk intereson askujt, domethënë që të rritë të monitorosh. Patkeqësisht jemi në atë lloj pike që po tolerojmë. Në eksperiencën tënde, ti je marrë me mentorim, me shumë njerëz cilët kërkojnë të përmirësojnë veten e tyre në raport me profesionin, me vetveten, psikologjikisht e tjera me radhë. Pra e ekuilibri midis të punuarit, të jetuarit, si të punosh, çfarë të kërkosh e tjera me radhë. Në eksperiencën tënde, a është më e mirë që një individ të jetë përfshirë herët në marrëdhënie pune, apo është më mirë që të ketë jetuar më komfort, më në një zonë më të sigur dhe të orientohet drejt studimeve, kurseve të ndryshme dhe përmirësimit intelektualisht? Unë mendoj që puna si bëri keq askujt. Jo, puna nuk i bën keq askujt, por ka një... Jo gjithkush mund të vendoset, më thënë, në të njëtin rreth. Okay. Unë mendoj, më thënë, që në çdo karakter është pak i veçantë. Ka njerëz që normalisht janë më të fokusuar në gjërat, në studimin, në analizën e gjërave, dhe unë nuk do doja, më thënë, që të shkaktoja goxha goditje në atë që është baza. Pra, nëse do flisja për atë që përmendet në një program mentorimi, unë ecim me parimin për herë që ajo që është baza është ajo që më ka ardhur deri në atë lloj pike. Mbi të do dëshiroja të ndërtoja dhe mbi të mund të ndërtohen elemente sa më të mira që mund të jetë e mundshme. Por baza, pra do të them, të identifikosh personin që ke përpara dhe të thuash, okay, këti personi do ishte shumë e nevojshme të kishte një eksperiencë pune, të përballej. Këti personi nuk mendoj se mund të jetë e nevojshme, por ky lloj programi i detajuar mund të jetë më i nevojshëm. Pra, domethënë, nuk mund ta perifrazoj në diçka domethënë të përgjithshme, do doja domethënë të shkoja rast pas rasti. Pra, puna nuk, siç thotë zonja, nuk i bën keq kurkujt, por ndonjëherë mund të jetë edhe, si themi, pak kur si bën mirë, thapë se datë. Jo. Po ndonjëherë mund të jetë edhe pak edhe devijim, do thonë, ndaj një pikë që ato mund të jetë nga një objektiv, do thonë që mund kërkohet në urrit. Prandaj, kështu që një pyetje të fundit kam unë, me punësimin e të miturve do ta zgjidhim këtë ngërçin ku ka mbetur me Shqipëria për mungesë fuqish punëtore apo do na ikin edhe këta të miturit? Edhe me të miturit nuk arrim dot të mbyllim asgjë, kështu që na duhen të miturit, na duhen edhe pensionistët vjola. Unë jam kurioz vetëm se jam në pritje të përfundimit të ciklit të këtij sezoni turistik, akoma nuk ka filluar, jam në pritje, jam duke mbajtur pak syun mbi të ardhurit nga jashtë, jam duke mbajtur syun edhe mbi shfrytëzimin ose
përdorimin e të miturve në punë. Do në fund të sezonit do shikoj pak se si mund të jetë sa rezultat ka dhënë. Realisht me çfarë po shohim Klodi, besoj se duhet lutemi të gjithë bashkarisht edhe ata që s'besojnë, filloni të besoni se kemi nevojë domethënë për vëmendje. Klodi, të falenderojmë shumë për komentet, analizën dhe opinionin tënd, gjithmonë i vlefshëm.